se çfarë ndodh konkretisht, jo vetëm me Partinë e Lirisë, por edhe me partitë e tjera, qofshin si motra apo jo, shefi I politikës na dy CNN Indrit Maraku na bashkohet në studio. Faleminderit që jemi këtu Indrit. Përshëndetje. Që prej krijimit të Partisë së Lirisë me shumë jehon, Ilir Meta shkëputet të paktën nga media, duket se qëndron në hije I le stafetën së Liberishës dhe menduam se po humbiste. Por rikthehet sërish në skenë dhe ka zënë ekranin të paktën prej 10 ditësh. Çfarë do të thotë? Unë ka përshime që Ilir Meta ka qenë gjithmonë I aftë të tërheqë vëmendjen mediatike. Ka pasur gjithmonë fjalitë forta, mesazhet forta, tonet larta dhe ka ditur gjithmonë kur ka dashur ta tërheqë vëmendjen e medias. Ka pasur momente të tjera që është zhdukur, është tërhequr dhe në tilla raste kemi pyetur ore çfarë po ndodh me Ilir Metën, ku është zhdukur Ilir Meta, ku është bërë, çfarë I ka ndodhur. Dhe këtu pastaj ato legjendat thash e theme thonin është sëmur kemi dëgjuar lloj-lloj variantesh ndërkohë që jemi tek ana tjetër e medaljes në marrëdhënien e Metës me median kjo prezenca e fortë edhe sot e shikojmë për ditë të diele nuk e kursen konferencën për shtyp vjen me mesazhe të forta sot e dëgjuam tikthen të përgjigje ndërkombëtarve që në korr mbrojtën zotin Dumani dhe gjithashtu vijoi sulmet ndaj prokurorit të Spakut, shefit të Spakut. Por kam përshtypjen që është e njëjtë Ilir Meta që e kemi parë le të themi në momente të ndryshme, në situata të ndryshme dhe kur ka qenë në zyrën e presidencës, zyra më e lartë e shtetit shqiptar, ka pasur gjithmonë këto shpërthimet, këto fjalitë forta dhe zakonisht zoti Meta këtë qasje e ka kur ndodhet në një moment presioni, në një moment vështirësie, në një moment që deri tani ka qenë, mund të ka qenë një presion apo vështirësi, le të themi politike, apo një shtrëngim, një darë që ka ardhur nga ndërkombëtarët, por ka qenë gjithmonë politike, e vetmja risi që kemi në marrëdhënien e Metës me opinionin publik, është që nëse do të qëndrojmë thashë themeve në skenën publike dhe jo vetëm shqiptare, apo çfarë thuhet në korridoret e politikës, u pyet edhe sot në konferencë për shtyp zoti Meta, thashë themi që qarkullon është se zoti Meta shumë shpejt mund të përballet me drejtësinë, ndonse nga Spaku nuk ka pasur një lëvizje apo një deklaratë zyrtare në këtë drejtim, por ne kemi, le të themi, kemi një feedback pa pasur le të themi reagimin e Spakut, kemi një feedback nga zoti Meta dhe çështja është që çfarë ka shqetësuar zotin Meta që ne kemi na ka mësuar dhe më herët kur është ndjerë unë thash nën presion apo nën kërcënim ka dalje, ka shpërthime dhe ka reagime të tilla të forta. Por vjojmë të jemi ende duhet jemi të sakt dhe korrekt, vjojmë të jemi ende në kuadër të hamendësimeve, përsa kohë nuk kemi asnjë le të themi reagim zyrtar ndaj institucioneve që të na thonë se zoti Meta mund të ketë një problem me drejtësinë apo jo. Dhe në mungesë të këtij reagimit të institucioneve na mbetet vetëm ky kurioziteti, çfarë nxiti këtë herë Ilir Metën që të reagojë kaq fort.